Dhe pikrisht për të kuptuar se çfarë po ndodh në lindjen e mesme, un kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype nga Franca, ju kërkoj ndjes analistin Genc Burimi. Përshëndetje zoti Burimi, kënaqësi që jeni në këtë lidhje në Radio Televizionin Ora. Në këtë moment, në këtë situatë, ku duket se më shumë se asnjëherë më parë është acaruar marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara dhe Iranit, a kemi të bëjmë me një përshkallëzim të konfliktit mes SBA-s dhe Iranit, pra mes këtyre dy vendeve? Sigurisht që kemi të bëjmë me përshkallëzim, por që do ta konsiderohej si përshkallëzim të kufizuar. Mund të konsiderohet përgjigja e Iranit mbërëm gjatë kësaj nate me hedhje të raketave kundër bazave amerikane si një përgjigje shumë e matur, shumë e milimetruar. Deri tani nuk ka viktime në bazat amerikane, nuk rrëmohen viktima, kështu që kjo i shërben Iranit për treguar popullit të tij që shikoi hapmorëm, por njëkohësisht që i lejon Iranit t'i thotë amerikanëve që e mbrojmë këtë punë këtu, ju na vrat Sulejmanin, ne dhe ju kujtëm bazën, dhe mos ta përshkallëzoj më tej çështjen. Prandaj them që kemi përshkallëzim, por është përshkallëzim i kufizuar. Për momentin, vëllon, nëse Irani insiston në politikën e saj bërthamore ushtarake, atëherë me siguri do kemi një përshkallëzim shumë të madh të çështjes. Sa janë mundësitë për një luftë të re mes dy vendeve? Sepse kjo është pika më e madhe në këtë moment dhe pikërisht kësaj druhen e gjithë bota, duhet. Shikoni, rreziku real nuk vjen nga një konflikt, për mendimin tim, nga një konflikt midis Iranit dhe SBA-ve. Rreziku real vjen nga një konflikt midis Iranit dhe Izraelit. Ktu duhet kërkuar baza e nervikosjes së Trumpit, është Izraeli. Mos haroni që sot në Izrael keni një kryeminist Netanyahu që është i akuzuar për korrupsion. Donë, kjo duhet të kjetë parasysh situata e brëndshme e Izraelit. Po ashtu, Irani dje kërsonoi me reprezali Izraelin dhe Netanyahu me njëru përgjigj që nëse ju e tentoni diçka kundër Izraelit, ne ju rrafshëm si vend. Pra është Izraeli që mund ta përshkallëzoj çështjen me Iranin, sesa Trumpi. Trumpi thjesht në këtë rast për mua ndjek politikën e Izraelit, e ka leatë, njëkohësisht vendi i tij siç dihet është shumë i afërt me Netanyahu. Prandaj Trump që po erdhi në fuqi gjë e parë që bëri ishte të provokonte Iranin dhe të thoshte që nuk e pranoi marrëveshjen bërthamore që u nënshkrua midis Iranit dhe Obamas dhe vendeve perëndimore. Prandaj këtu është rreziku. Në qoftë se Irani insiston sot të dalë nga marrëveshja bërthamore, pra të pasurojë uranium mbi 20% që mund t'i japë atij Iranit mundësinë të ketë armë bërthamore, me siguri që Izraeli do të bombardojë pikërisht centrifugat iraniane dhe kjo mund të sjellë një përshkallëzim shumë të keq situatës. Shihni rrezik për Shqipërinë? A duhet të shqetësohet Shqipëria në këtë lloj konflikti? Nga gjithë vendet përtej perëndimore, për mua Shqipëria është gjithmonë e ekspozuar në lidhje me Iranin në mënyrë dramatike, do thoja, sepse opinioni publik shqiptar nuk është fare informuar me atë çka bën Shqipëria për shumë vitesh. Shqipëria, që dini, strehon muhaxhidinët. Mbi ta nuk kam asnjë opinion, jam mirë po dhe janë të keq, thjesht ajo që dihet si vizitar është se këta muhaxhidin, këta rezistent, këta opozitar të rrimit iranian, asnjë vend nuk ka pranuar të strehoj. Pra vetëm Shqipëria pranon të strehoj dhe Shqipëria ka patur 2-3 projekte atentatësh, dhe për mua kjo do të meritonte një debat në parlament shqiptar. Pse jo? Ti strehojnë, për në të rast, kjo gjë duhesh po ashtu monetizuar. Duhesh kërkuar një shkëmbim financiar, diçka financiare. Shqipëria sot i jep popullit të saj një rrezik komplet të marrë dhe komplet të pa disproporcionuar në lidhje me avantazhin që ka Shqipëria. Faleminderit zoti Burimi që u bashkuat në këtë hapësirë informative me analizën tuaj. Ishim drejt për drejt pra me analistin Genc Burimi.